Mendimi i mirë si vlerë ka disa forma apo disa loje. Djetartë kanë thonë, mendimi i mirë ndahat në këto loje apo në këto grupe. Grupi parë apo loje i parë i mendimit mirë është mendimi i mirë për Allahun fuqiplot. Allahu akbar. Jam shumë i sigurt se shumë herë prej hoxalarve të ndryshem keni dëgju për këtë temë madhështore. Sa rëndësit madhe ka njëriut të ketë mendim të mirë për zotin e tij te baraka taala mendimin e mirë për allahun te baraka taala thot gjabiri radhiyallahu anhu e kam dëgju peigamberin alayhis salam tri dit para se të ndoat nga jeta peigamberi alayhis salam tri dit para se të vdek peigamberi alayhis salam e kam dëgju duke thënë, la yamut ann ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wajal hadithën e transmetonim mu muslimi thot peigamberi alayhis salam mos të takot askush me ju me vdekjen, mos të azen vdekja, mos të i tërket vdekja dikuj për juve, e që aj të mos me mirë për zotin e ti, gjelle gjelle Allahu akbar, me të vërtet duhet të mendojmë dhe të meditojmë, dhe kësaj porosi e pe të pejga mirë të esam, të cilin porosi e ka thënë vetëm 3 ditë para së të ndohet nga jeta e ti.